Sot jemi tek shpreha e thyesrave në përqindje. Ne kemi mësuar se si të gjejmë përqindjen e një madhësie. Gabrimi, si e gjejmë vlerën e një madhësie mësuese ose pjesën e një madhësie? Po, Gabrimi, hapi audion, se mos harroni të hapni audion kur filloni. Duke shkuar përqindjen, përqindjen në një thyes. Bravo. Që të ketë emëruar si 100. Numëroj si 100. Ne më pas, çfarë bëjmë kadrimi? Më pas e shumëzojmë me numrin e asaj që se çfarë na është dhënë. Na është dhënë, bravo. Pra, me madhësinë, me numrin e përqindjes. Me madhësinë. Po, kadrimi. Edhe do na dalë përgjigja. Shkëlqyer. Altea. Cilat janë ato mënyrat që e paraqesim një përqindje në mësuesja? Ne mësuam tre mënyra. Tre mënyrat janë me përqindje, me numër dhjetor dhe me thyes. Shkëlqyer. Bravo, Altea. Ne folëm për përqindjen. Kadrimi e dha një përgjigje se si gjejmë përqindjen e një madhësie dhe Altea. Tre mënyrat, pra e të paraqitjes me përqindje, numër dhjetor dhe thyes. Pra se si mund t'i kthejmë përqindjet në thyes, në numër dhjetor dhe anasjelltes. Çfarë duhet të mani mendja? Që përqindja është një thyes e veçantë, pra emëruesi i kësaj thyese. Sa është? Kush i thot mësueses? Luka? Sa është emëruesi i kësaj thyese? Kur kthejmë një përqindje në thyes, sa është emëruesi? Pra e tëra. E tëra është 100. Bravo, e tëra është 100. Pra shikoni mësuesja që përqindja është një lloj i veçantë i thyesës. Ajo është një thyes që gjithmonë ka 100-shin ose 100-shin si emërues. Përqindja shkruhet si një thyes dhe numër dhjetor. Shikoni shembull mësuesja. 23% është e barabart me 23 të një qintat, 23 të një qintat, ose barabart me 0.23 me numër dhjetor. Pse? Sepse pjestojmë numëruesin me emëruesin, pra 23 pjestim për një qint është e barabart me 0.23. Shembulli tjetër, 20% është e barabart me 20 të një qintat, pra e kthyem 20% në një thyes me emërues 100. 20 të një qintat është e barabart me 1 të pestat. Pra, thyesën e thjeshtojmë 20 të një qintat dhe pjestojmë me 20 edhe numëruesin edhe emëruesin. 20 pjestim për 20, 1. 100 pjestim për 20, del 5. Pra, kemi thjeshtuar thyesën 20 të një qintat. Dhe 1 të pestat ne e dim që tregojmë 0.2 me numër dhjetor. 1 pjestim për 5 e barabart me 0.2. Kemi një shembull këtu mësja. Në një shkollë janë 120 nxënës. 1/2 e tyre janë vajza. Sa përqind e nxënësve janë vajza? Esmeralda? Janë 120 nxënës mësja. Sa përqind e këtyre janë vajza? Kur themi 1/2 e tyre janë vajza, si do ta gjejmë në mësja? 50%. 50%, po 50% që i 120 nxënësve, sa është mësja? Pra sa vajza janë të kjo shko? Jam 50% vajza. 50%, po, gjysma. Po, Leja? Po, 1/2 e tyre janë vajza, tam 50%. Po, Elma? 60% janë vajza. Bravo, 60% janë vajza. Se ne dim, se ne dim që një e dyta e 120-ës është 60. Shkëlqyer, Elma. Pra ja e keni edhe këtu, Esmeralda. Do shta po ta kishit lexuar materialin mirë, me kujdes, do ta thoje përgjigjen e saktë. Dim që 1/2 e 120-ës është e barabart me 60. Kështu që 1/2 e 60-ës
fërmin 100, është e barabart me 60%. Pra, 60% janë vajza. Kalim tek situata tjetër. 3/4 e 200-ës. Kur themi 3/4, Esma, çfarë kuptojmë mësuesja? Çfarë na tregon kjo thyes? Indi. A janë? Po mësësja, 3/4, çfarë na tregon mësësja? Treqëreku. Bravo, treqëreku. Pra do gjejmë treqërekun e kujt? A janë? 200-ës. Ilma, a janë mësësja, të mbaroj shoku pasaj. Mos në rrimi. Mirë? 200. E 200 zënësve. Pra ne do gjejmë treqërekun e 200 zënësve. Pra 3/4 e 200 zënësve marrin pjesë në garat sportive. Do gjejmë sa përqind e nxënësve marrin pjesë në këto gara sportive. Pra 3/4 e 200-ës a janë, sa është mëse? 150. 150, si e gjetë a janë? Unë e gjetë që 200 pjestu për 3, pjestu për, jo, pjestu për 4, që në ndajnë në 4. A janë? Po. Po? Qereku i parë është 50, dhe qereku i dytë është 100, dhe qereku i tretë 150, dhe qereku i fundit, pra, e plota, është 200, dhe ndava në 4, pra, dhe ma doli ka qerek, pra, tre qereka. Okay. A janë, të lutem, sësja, pak mi përmëtezur në përgjigje. Ta dhemi, po, sësja, mund në i përmëtezur pak mësja? Është 150, sepse 200 pjestim për 4 e barabart me 50, shumëzim për 3 e barabart me 150%. Shkëllqyër, mësësja. Mira Jani, edhe ti mësësja, po na i jepi pak më të zjeruar, sa edhe po ingatroj edhe shokët pak, mirë mësësja. Pra e pjestojmë 200 me emëruesin 4 dhe shumëzojmë me 3. Mirë mësuesja, kalojm tek libri në faqen 123, Medina. Kalojm direkt tek ushtrimi i parë. Ju do më thoni përqindjen edhe për pjesën blu, edhe për pjesën e gjelbër. Medina. A ka të tipë namës? Për se cilin 4, përqindjen e pjesës e ngjyrosur me jeshile është 50%. Po, dhe me blu? Do mi thuash për të dyja ngjyrat, mësja. Është pjesën që tregon pjesën e ngjyrosur me jeshile, pjesën e ngjyrosur me jeshile është me 90%. Kadrimi? Katru i parë me ngjyrosur me jeshile është 50%, ndërsa me blu është po 50%. Shkëlqyer, Elisa. Ndërsa me thyes shkruhet 1/2 ose 50%. Po, shkëlqyer Kadrimi. Elisa, përbën mësuesja. Te katrori i dytë me jeshile është ngjyrosur 90% ose 90%, ndryshe si thyes e shkruajmë 90%. Ndërsa me blu është ngjyrosur 10%, që shkruhet 10% ose 90%. Shkëlqyer. Neva. Ose për katrorin e tretë mësuesja, sa përqind është blu dhe sa përqind e gjelbër? 95% blu dhe 5% me jeshile. Të lumt, po me thyes si e shkruajmë neva? Me thyes 95% dhe 5%. Shkëlqyer neva. Elma. Te katroj fundit, pjesa e ngjyrosur me jeshile është 30%, që shkruhet 30%, dhe pjesa e ngjyrosur me blu është 70%, që shkruhet 70%. Shkëlqyer. Pra, ju dhatë përgjigjen për të gjitha alternativat. Pra, për të gjetur pjesën e ngjyrosur me jeshile, pjesën e ngjyrosur me blu, të shkruar në thyes, të paraqitur me thyes. Kalojmë të kushtrimi i dytë. Altea. O zhësh me linja?
Altea. Etiketat e robave tregojnë përqindjen e çdo materiali që është përdorur për të prodhuar. Ju e keni vërë, më falë Altea, kur blini bluza, ose pa, kanë gjithmonë një etiketë që tregon kë përbërjen e materialeve. Pra sa pambuk janë, sa lino, ju e dini nga lënda aftësimi që kemi mësuar atyre. Shumdojt e materialeve. Dhe, këto bluza mund t'jen 100% rrugë, por mund t'jen edhe me material tjetër. Atere, ne do t'i gjejmë këto materialet e tjera që përmbajnë këto veshje. Vazhdojmë Altea. Këto, kur të mbledhësh përqindjet, shuma duhet të dalë 100%. Pra, e gjithë duhet të dalë 100%. Po. Gjej përqindjen e përqindjen e pambuku në çdo veshje. Shkruaj me thyes pjesën që tregon pambuku në çdo veshje. E para, për të parën, do më thuash edhe përqindjen, do më thuash edhe si thyes. Mirë, kështu do veprojmë edhe zësit e tjerë. Po, lino 50%, pambuk 50%. Thyesa për pambukun është 50/100 ose 1/2. Shkëlqyer. Klajdi, për veshjen e dytë nësësja, forca. Kemi poliester 25%, ne i lon 12%. Sa është pambuk? Pra sa përqind pambuk ka bluzja, veshja? Bluzja pambuk ka 63% pambuk. 63% pambuk, bravo Klajdi. Cila ishte mënyra që bëre ti për ta gjetur? Që mungon 63%? Po. Unë imblodha të dy shifrat dhe 100-37 e barabart me 100 përqindjet e materialeve, kujdes Klajdi, përqindjet e materialeve, pra 25% poliester, plus 12% del 37%. 100% minus 37% del 63%. Pra 63% është pambuk. Endi, përveshjen e tretë. Përveshjen e tretë. Elastike 3%. Po pambuk, më sësja, sa përqind është? Endi. Endi. Pambuk 3% elastik dhe pambuk 97%. Bravo, si e gjetë Endi, të lumtë. E gjitha sepse 3% ishin elastike dhe 3% që ishin të shkojnë 100% duhet edhe 97%. Pra na duhet 97%. Meshja, tek veshja e 4. Vetëm dorën, mësë se se shikoj, mos se bëtë zhurmë që se flisnin. Po, Esma, ku është Esma? Sajur. Po, Medina, veshja e 4. Veshja e 4 është lino 80%, lesh 15% dhe pambuk 5%. 5% shkëlqyer Medina. Lukman, veshja tjetër mësja, forca. Lino 12%, elastik 33%, ndërsa pambuk janë 55%. 55%. Përqind. Pambuk 90%, polister 2% dhe elastike 8%. Pra sa pambuk, sa përqind është pambuk, Esmeralda? 90%. Elisa, cila nga këto veshje është më shumë pambuk mësësja? Pra është më cilësore, se gjeni që pambuku është një materiale mësësor. Elisa? Është veshja e tretë. Është veshja e tretë. Sepse ka 97% pambuk. Shkëlqyer, sja bravo, për ata që ishin të sakt në përgjigje, por edhe për ata që munduan të ebnin, ju lumtë.